Jure mirësardhje në lajmet orës 12 këtu në ABC News. Pas gati 2 javësh luftë me flakët, situata e zjarreve është më e qetë. Puna e zjarfikësve, forcave të armatosura, avionët me ujë dhe shirat e ditës së djeshme bën të mundur shuarjen e shumë zjarreve që vazhdonin prej ditësh në zona të ndryshme të vendit. Ministria e Mbrojtjes raporton se janë aktive vetëm 3 vatra zjarresh në arrën të Kuksit, Fushluq të Mirëditës dhe në Shkodër. Edhe këto vatra zjarri, sipas ministrit Piro Vongu, janë të izoluara dhe pa rrezik për hapjeje. Me gjithë këtë, ministri Vongu shkruajti në rrjetet sociale se situata po mbahet nën monitorim dhe shprehu mirënjohjen ndaj strukturave sipas të cilit përkushtimi i tyre i përbashkët ka qenë vendimtar në minimizimin e dëmeve, mbrojtjen e jetës dhe pronës së qytetarëve. Është fikur në orët e para të mëngjesit zjarri që nisi mbrëm në një magazin pranë ish uzinës së naftës në Ballsh. Arsyet e flakëve nuk dihen ende, vetëm javën e kaluar në qarkun e Fierit ka patur 8 zjarre që dogjën banesa, ullishte dhe breshta. Flakët që përfshin një magazin me karton dhe ferizol në ish uzinën e përpunimit të naftës në Ballsh shushuan mëngjesin e të hënës. Nga zjarri pati vetëm dëme materiale. Banorët e dy shtëpive aty pranë u evakuan nga policia. Shkaku i flakëve mbetet i panjohur. Policia ka nisur hetimet, ndërkohë ka vënë pranga një person dhe ka proceduar penalisht 3 të tjerë. Magazina ka qenë mbyllur prej disa muajsh. Uniformat blu po kërkojnë pronarin e saj. Në kohë që zhvilloi ky zjarr, ndodh një zjarr tjetër në pjesën e liçenit artificial. U ndërhy më njëherë atje. Pa u fikur ai, marim sinjalin që kemi zjarr në banesë. U bë mundur ardhja me njëhershme, u konstatua dhe verifikua që zjarri ishte në një magazin. Magazin që me sa dim ne nuk ka qenë në punë prej kohësh, por që brenda mund të ketë pas materiale të ndryshme, djegse, material ndërthimi e të tjera. U morën masat e njëhershme për izolimin e zonës. Ajo që ne kishim merakun dhe detyrimin ton, sigurimi i banorve dhe i pronave të banorve. Kjo u arrit. Ndërkohë, nga 8 vatrat e zjarrit që përfshin zonat ndryshme në Fier javën e shkuar, u dogjën ullishta, vreshta e pemë të ndryshme në Karbunar dhe Çërril. Flakët shkaktuan dëme në bujqësi dhe në Frakull. Sipas një bilanci paraprak, për llogaritën rreth 5000 rënjullin të djegura dhe 10 hektar vreshta. Eva Buzoja del me sukses të fitoj sfidën për të ardhur me notë nga Italia në brigjet e Karaburunit. Avokatja shqiptare përsëriti atë që nuk realizoi plotësisht një vit më parë, duke arritur që të kaloj kanalin Otrantos me notë. Pas udhëtimit 35 orësh në det, shqiptarja mbriti në gjendje të mirë në Vlorë, duke përmbushur sfidën dhe ëndrrën e saj. Eva Buzoja del. Notarja me origjinë shqiptare ka përfunduar me sukses sfidën e saj duke mbërritur me notë nga brigjet italiane në ato shqiptare. Buzo ka përshkruar 92 km nga San Foca deri në gadishullin e Karaburunit në afërsi të kepit të Gjuzës, ku ka mbërritur mëngjesin e kësaj të hënë. Ajo e nisi notimin në orën 18 të shtunës nga Italia. I gjithë udhëtimi i saj i vështirë përmes detit ka zgjatur 35 orë e 17 minuta, duke përmbushur në këtë mënyrë misionin e saj, që një vit më parë la përgjysmë për shkak të komplikacioneve. Por këtë herë rrugëtimi për notare me profesion avokate ka përfunduar duke treguar një forcë fizike dhe psikologjike. Ajo ka ndaluar shumë pak për të pirë ujë dhe për të ushqyer dhe udhëtimi ka qenë konstant pa pasur asnjë problem. Ndërsa ekipi që ishte me të duke e ndjekur me gomone në çdo moment, e cilësojnë sfidën e avokates të jashtëzakonshme. Lodhja fizike të saj atë ishin vetëm në momentet e rrymrave, që kishte rrymën të ato vetëm bënin nga një spostim, po që ajo është një përbindsh. Eva, hyri në historinë e detit në mënyrë më fisnike duke sakrifikuar veten e saj. Kalimi i kanalit të Otrantos pas një dështimi dhe një vitin parë, do të i themi dhe e betonizoj emrin e Evës në një nga shkëmbit e Karaburunit. Ka qënë as pak e pa mundur, zdo gjë është e mundur, ku ka vullnet, ku ka dashuri për detin, për sportin, ku ka një objektiv në mëndje, por gjithashtu ka qënë një rrugëtim jashtëmase i vështirë.
Në momentin e mbërritjes, Eva nuk ishte në gjendje të flasë për shkak të kalcifikimit të gojës nga gripa, ndërkohë gjendja e saj shëndetësore është shumë e mirë. Buzo e provoi dhe vitin e kaluar kalimin e Otrantos me not, por u detyrua ta ndërpriste pas rreth 70 kilometrave pas djegjeve të kandilave dhe motit të keq. Në vitin 2022, 36 vjeçare me origjinë nga Berati, përshkoi me not liçenin e Gjenevës me një distancë prej 58 kilometrash. Në portin e Shëngjinit është gati qendra e pritjes e emigrantëve që do të vinë shumë shpejt nga Italia pas marrëveshjes së nënshkruar mes dy vendeve. Mbërritja e refugjatëve afrikan nuk përbën asnjë shqetësim për banorët në këtë qytet, por edhe për të huajt që frekuentojnë bregdetin e Shëngjinit në këtë sezon turistik. Qendra e pritjes do ketë monitorim të dyfisht si nga autoritetet italiane ashtu edhe nga ato shqiptare. Sezoni ishte i suksesshëm këtë verë në Lezhë. Mendimet se ngritja e qendrës së refugjatëve brenda portit të Shëngjinit do të dëmtonte turizmin i lavend heshtjes. Shumë prej pushuesve asgjë e kanë vënë re se çfarë po ndodh brenda portit të Shëngjinit. Ndërsa Shëngjini vijon të pritej kulmin e sezonit me pushues të shumtë, më në veri, brenda portit gjithçka është gati në qendrën e pritjes së refugjatëve. Pavarësisht se qendra është ngritur dhe vetëm pret mbrritjen e refugjatëve afrikan, pushuesve nuk i bën asgjë përshtypje dhe nuk kanë vërejtur ndonjë ndryshim që tu tërheq atyre vëmendjen. Nuk e mbon përshtypje që presin refugjat, presin turist apo jo refugjat. Për mu, se mja përshtypje të keqë, as i gjosë edhe na një kohë kemë qenë refugjat si ata dhe se kom problem. Refugjatët nuk bëjnë përshtypje pasi pushuesit në Shëngjin ndeshen çdo ditë me ta pasi në këtë zonë, vazhdojnë të qëndrojnë refugjatët afgan. Një refugjat do të po shok një në pejë Afganistanit. Nune së po shok, kur për problemi së po shok. Ish veç ma mirë po shok. Ka edhe prej atyre që për herë të parë mësojnë se në Shëngjin do të vinë refugjat, por e konsiderojnë normale. Si fillim gati e dëgjoj. Edhe brenda portit asgjë nuk ka ndryshuar. Diçka ndryshe është hyrja e dalja e autoriteteve italiane që janë vendosur brenda qendrës së pritjes, por gjithçka tjetër ishte siç ka qenë. Pasi është bërë gjitha gati, qendra e pritjes së refugjatëve në portin e Shëngjinit është rrethuar me mure 7 metra të lartë dhe monitorohet nga kamera sigurie. Brenda tyre deportojnë vetëm autoritetet italiane, por në port gjithçka duket normale dhe ata që hynë dalin në këtë port, situata ju duket njësoj si më parë, por presi se çfarë do të ndodhë kur të mbërrinë në refugjatët e parë. S'ma thot me se do ketë ndryshim për të lëvizja brenda portit. Të turizmi nuk ka pas impakt sepse po shohim se tash sa më shumë për ditë më shumë vijnë turistë në Shëngjin. Janë kurioz të shohin anijet kur të vinë pasi do t'i kujtojnë largimet e shqiptarëve nga Shëngjini pak më shumë se 3 dekada më parë. Është një lloj sigurisht ne kur kemi shkuar në 97 ose 91-shin na kanë pritur dhe ne të cilën ne jena shqiptarë dhe presim. Vetëm dhe se kujtojmë një diçka një mikë pritit poplit italian që ka banë e neshë dhe ne tash jemi shqiptarë për sëris që buke krype zemër të barë. Qendra e pritjes së refugjatëve afrikan në Shqipëri do të ketë monitorim të dyfisht. Autoritetet italiane nga njëra anë dhe punonjësit e sigurisë së portit i është murit rrethues të hekur që ka të instaluar edhe sisteme alarmi do të mbajnë të sigurt këta refugjat deri në zhvendosjen e tyre në gjatër. Në malin e Tomorit ka nisur pelegrinazhi i përvitshëm i bektashinve për të nderuar shenjtorin Abazaliu. Kryegjyshi botror Haxhi Dedet Bon Brahimaj tha se mira besimtar janë mbledhur në teqen e Kulmakut. Ai u bëri thirrje të jenë të kujdesshëm në ndezjen e qyrimve për të mos u bërë shkak për vatra zjarresh. Bektashit festojnë këto ditë të bekuara për të marrë uratë, bekim, dashuri, mirësi nga Mali Tomorit, nga Abazaliu, kryegjyshata botërore bektashiane, ka marrë masat e duhura këto ditë. Kemi siguruar rrugë automobilistike, kemi siguruar ujë, kemi siguruar gjëra sanitare për të ardhur në ndihmë popullit e peligrinazhit që vjen këto ditë shenjta. Pra për të bërë çdo gjë që ata ta ndjenë veten si shtëpinë e tyre, si në një vend të mirë të Zotit. Gjithashtu, kryegjyshata botërore ka marrë masa që edhe këto ditë të ata të kënaqen me personalitetet ndryshme që do vinë tash që të këndojnë në Tomor, Kastrio Tusha nga Albani, Dritan Borici, Bujara Siriu, e të tjerë këngëtarë kanë ardhur dhe vazhdojnë të vinë deri gati
dhe 700.000, 800.000 peligrim dhe në datë 25, po kjo të vazhdoj dhe datë 30, se koha është e mirë. Lutemi gjithë besimtarve, gjithë peligrinve, që të kenë kujdes për punë e zjarëve, kërë ndezin qiri. Dhe ishte gjithçka përgatitur për edicionin e mesditës, të tjera zhvillime nga vend, rajoni dhe bota mund t'i ndiqni në faqen zyrtare abcnews.al. Abcnews mund t'a ndiqni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë ndajemi këtu.